Do të më nejtë tamam o plaku, shia motë, me nxjerr ajo rëpshime nga vetja, rëpshimet kanë marrë peng, po kanë marrë pjellë motre peng, se kanë marrë peng çuna me emër, o të qifsha rëp. Jo të hangsha karin, thu, po e ha dhe karin me vërte, me qenë nevoja, të qifsha rëp. Bo, se të të hangsha karin, ju qifsha rëp, atë marrë unë peng, po s'ja, o ju qifsha motrën, qa ju kisha bo, më, ja kisha qi racën, ja kisha. Po do marrë unë peng, do marrë, do bëj edhe unë peng marrë, ju qifsha motrën, do më shifni. Do më shifni që t'ja japësh karin, ta haj, edhe mos ta kafshoj. Ha, kupton ti? Qa po, se mund ta hapi në njëri dhe ta kafshon, të qinonën, të pret karin. Pjedh motra, të kapën peng edhe kush më thotë ju kanë kap peng që përmen peng marrin, ju shiva grate, motrat e fisine, e qa keni në shtëpia, u shifsha motrat, ju shifsha motrën, fisin, kush e përmen e kanë marrë peng kozakun, ja u shi motrat juve. Se ju rëpshima ju kanë marrë peng me shpulla, ju qifsha rëp. I di unë kush është marrë peng këtu. Ju qifsha motrën, se s'jam unë peng njëshi. Unë kam qenë peng gjashta, peng shtata. Ju qifsha rëp, jeni ju penga njësha e dysha e tresha. Kush do që përmen peng marrin time, jeni marrë ju, ju qifsha motrën e di unë. Kush është marrë? Jeni marrë ju e motrë qima. E ne, pastaj jam marrë unë, ju qifsha motrat në pjellë. E marr penga i ka dhe ju qifsha motrën jeni rraf me shpulla. Lau, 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 ju qifsha rëp, unë pak në kam rezistu një 2-3 orë. Mrapa 2-3 orëve bish ishin të më zhvesh lakuriq, vari karin, no mi po thosha, po, mi taj unë karin, se sa që shumë i kam thënë, se si kam thënë, aman, të kësha karin, fal! Mi kam thënë, mi taj unë karin, po kështu jam me të fut me ju qifsha rëp, se si kam thënë, aman, të kësha karin, më fal, më fal, ju qifsha motrat, kështu thashe, rëp qima, kështu thashe ju qifsha racën goj, kështu thashe, amon, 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 ju qifsha motrat, kush ka thënë ashuar, pjedha motra, kam qenë 2-3 orë të u torturu, peng, patllakja, knej, fika, knej, qia, rëp të myte, qas më kanë bo aty, më kanë masakru, e dok, të më gjujt, këto bidropsha thënë, jo po të kanë marrë pak, të kanë marrë peng e karin mbi, po qatë bun doja me shpëtu kaptinën në karë, thosha, o zot, isha dha dal, a ku të vetëm dal tamam. Ishin të më zhvesh lakuriq, pidh ropsha. Qa të pranosha, të më zhveshin lakuriq, apo të thosha mirë mirë tajun kari. Qa të thosha? Ju qifsha rëp, qi në zgjidhsha? Harë, motrë shima. Ju qifsha rëp në pidhe, kanë marrë pengë. Ju jeni marrë pengë, ju kanë qi rëp në pidhe, ju kanë qi motrat e gratë në shtëpi.